Përshëndetje të dashur miq, ja ku takon përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me Zonjën Valpuna. Videoja e sotme është e veçantë sepse ne jemi bërë një familje e madhe prej më shumë se 10.000 vetash. Për t'ju përshëndetur, vendosa të gatuaj një ëmbëlsirë shumë të shijshme dhe të thjeshtë cheesecake. Për përgatitjen e kësaj recete duhen 250 gram, ne kemi marrë biskota që janë dietike, por mund të përdoren edhe biskota të thjeshta. 250 gram pra, kemi marrë 100 gram gjalp, kemi 500 gram ricota ose gjizë pa krip, 3 kokra vezë, pak lëvore limoni, 100 gram sheqer pluhur, 250 gram boronicë, edhe 2 lugë sheqer, sepse do ta bëjmë reçelin që t'ja hedhim sipër ëmbëlsirës. Njëkohësisht do të përdorim edhe qumshtin panda, sa shkon me ricotën, sepse ricota është gjizë pa krip, pra dhe shihen jashton vetëm qumshti panda. Edhe gjithmonë vanilja, që është një aromatik shumë i mirë për ëmbëlsira dhe nuk do ta mohoj. Njëkohësisht do të bëjmë edhe pak lëng limoni, do t'ja shtrydhim tek kremi. Puna e parë do shkrim gjalpin, sepse gjalpi do të jetë i shkrirë dhe pak i ftohtë, pra për t'ia hedhur biskotave sipër. Prandaj do të bëjmë në fillim gjalp. Në momentin që po shkrim gjalpin, ne vazhdojmë me biskotat. I vendosim te mikseri dhe do t'i bluajmë me kujdes. Të gryer për mrekullisë që shikoni, nuk i ka ngel asnjë e pa bluar, edhe gjalpi është shkrir, do ta lëmë të ftufet. Dhe do të vazhdojmë me biskotën, ta hedhim tek tasti ku do të bëjmë përzierje. Dhe gjalpin e kemi shkrirë dhe i bashkojmë të dy masat bashkë. Dhe trazojmë derisa gjalpi dhe biskota të bashkohen bashkë. Ja, pra masa është bërë shumë e mirë. Tani kemi vendosur 1 litër pjekje tek tava dhe do ta hedhim masën. Do të kemi parasysh të hapim një spatull dhe do ta hapim në mënyrë që jo vetëm të shtruhet drejt, po ta kalojmë pak edhe në anësuret e tavës. Ja, pra, siç e shikoni, kemi shtrerë në tavë mirë dhe me ndihmën e një luke ja kemi dhënë pak në trombullakët në anësurin e tavës, pra. Siç po më shikoni, kështu do të bëni edhe ju. Do ta fusim në frigorifer derisa të bëjmë masën tjetër gati. Hedhim 2 lugë qumsht panda, sepse është apostafat për ëmbëlsira. Hedhim edhe 3 kokra vezë. Hedhim edhe pluhurin e sheqerit. Hedhim edhe lëvoren e limonit që kemi gryer imp dhe kemi lënë gati. Hedhim një pako vanilje për aromë. Kemi hedhur lëvoren e limonit, do të hedhim edhe, do të shtrydhim edhe limon, langun e limonit. Do të kemi kujdes për fara, por limoni nuk ka fara fare. Në qoftë se do të ketë fara, do ta bëjmë në shtrysën ku kemi thënë gjithmonë. Përzieren mund ta bëjmë edhe me rrafse, me dorë, por ne për më shpejt do ta bëjmë me rrafsën e ëmbëlsirës. Do ta rrafim derisa masa të bëhet një krem shumë i mirë. Tani nuk ka nevojë. Në këtë moment do ta fikim dhe do ta bëjmë gati për hedhje në tavën ku kemi vendosur biskotat me gjalpin. Tani bëjmë hedhjen e kremit mbi masën që kemi vendosur në frigorifer për disa minuta. Nuk ka shumë nevojë rregullimi i sipërfaqes, sepse sipër do t'i vendoset edhe reçeli që të ta bëjmë me boronicë.
E gatshme për furrë në temperaturën 170 gradë për 60 minuta dhe do ta lëmë të ftohet dhe do ta fusim në frigorifer dhe ta servirim të ftohtë. Për përgatitjen e shurupit ose reçelit, si doni të ta quajmë, kemi 250 gram boronicë, 1 filxhan ujë, hidhet ujë, hidhet boronica. Dhe do të hedhim edhe 2 lugë sheqer. Dhe do ta lëmë të zi për disa minuta, do ta shikojmë sa t'i troshet pak lëngu. Pasi ka valuar për 10 minuta në një temperaturë të vogël, jo shumë të madhe, do ta heqim nga zjarri dhe do ta lëmë të ftohet në mënyrë që ta servirim cheesecake-un e ftohtë. Ja, pra, cheesecake-u është gati për të servir. Pasi është pjek për 60 minuta, e kemi vendosur në frigorifer të ftohet për disa orë. Unë e kam gatuar në darkë dhe e kam lënë gjithë natën. Jo rekomandoj edhe ju që ta bëni këtë servirje në mëngjes ose në drekë, por pasi ta keni lënë disa orë në frigorifer. Tani do ta servirim. Për servirje kemi marrë një pjallë të thjeshtë. E kemi prerë në copa sa e du masin. Ja, pra, shikoni çaj gatimit të bukur kemi bërë dhe të shishëm. Janë ndarë shtresat perfekt, shtresa e biskotës me gjalp, shtresa e kremit shumë i mirë. Tani do të hedhim edhe shtresën e fundit që jep shije, frutat e pyllit, pra boronicën. Ju mund ta servirni me shumë lloje reçelnash, shurupi, si të keni dëshirë. Por edhe boronica është shumë e mirë, pra është perfekt. Të dashur miq, ju falenderoj shumë për ndjekjen që më bët në këtë recetë dhe keni qenë mbështetje për mua në të gjitha videot që i kam realizuar. Ju falenderoj shumë. Mos harroni të bëni subscribe. Shihemi në videon e radhës. Mirupafshim.